Pasyra e shtypit e kësajt mërkure dhe datës 17 nëntor 2021 do të filloj me gazetën shqiptare. Titulli kryesor, Lulzim Basha, kuvënd me kriminel, Edi Rama distancohu nga fyerjet. Debati, kreu i PD-s, nxjerr regjistrimin audio, ku kryeministri Shan, reagimi është komunikim privat. Fjalori fyes në kuvënd, kreu i qeverisë e pa imagjinueshme, metafora kthehet në një akuzë. Basha, fjalorin halabak e mësove nga kriminelet që moren në politikë. Për më shumë në faqen 23 të gazetës shqiptare, në foto është kryetari i Partisë Demokratike, teksa risjell këtë audio përgjim dhe shikimi shpotitës i udhëheqësit. 38-vjeçari rëmben fëmijën e fqinjit e vret dhe e gropos në oborrin e shtëpisë. Autori dënuar më parë mori peng në 2012 një të mitur. Detajet e reja tronditse nga krimi makabër në Kfier, 38-vjeçari djali më ofendoi dhe e qëllova në kokë. Për më shumë në faqen 6 dhe 7 të gazetës shqiptare. Opinionet e ditës sotme në këtë të përditshme, fillimisht nga Edison Ypi, Lea Fenomenale në faqen 20. Ndërsa nga Skënder Minxhozi në të njëjtën faqe do të lexoni analizën kur shëmbet godinat e gjallët zakonisht vuajnë mes rënojave. Hetimet Berisha akuza Ramës nuk mund të konfiskosh shtëpinë e demokratëve në faqen 9. Vrasja në Astir, zbardhet dëshmia e shokut të viktimës, Erigers Mihiasi, ruaj nga ndonjë sulm i mundshëm në faqen 8. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve komunikon në rreth 50.000 biznese të fiskalizuara brenda 11 muajve në faqen 15. Nga dita e djeshme politike, Sheri Saljani ke dalë në përgjimet e Tacit, Braçe, Shpifës, Profesionist. Grida Duma i tha të kërkonte ndjes për fjallën harem, gjekmarka i Braçes, Pusho, More, Derkuc. Balluku opozitës keni prova që ne jemi haremi i Ramës në faqen 4 dhe 5 të kësaj gazete. Pandemia COVID-19, shifrat e vdekjeve nuk njohin ulje, 7 viktima në 24 orë në faqen 10 të gazetës shqiptare. Pasyre e në shtypi do të vjoj më tej me titujt kryesor të gazetës Panorama. Lista shtesë, tërmeti, familjet që marin parat në dorë, në faqen 20 dhe 21. Horror në fjerë, 8-vjeçari vritet me lopat dhe groposet nga mostra me precedent të dhunshëm në të njëjtin fshat. Si u zbuluar rëmbimi, dëshmia e 38-vjeçarit në polici, dosja e frikshme e 15 vjetëve më parë, në faqen 12 dhe 13 të gazetës Panorama. Sharlatan, sadist, zagar, zbardhe debati në kuvëndë, Edi Rama i kujton foltoren, Basha je kopjac i enverit. Fjalimet ndryshe, Alizoti sfidon Ramën dhe Bashën me listat e servilve, Gjafaj kundër qeverisë të ndalohen tenderat sekret. Taksat e reja, buxheti merr 76 vota, kur nisë rritja e pensioneve, tabela me shtesën e rrogave për administratë. Këto janë shkrime që përshkruajnë ditën e djeshme në kuvëndin e Shqipërisë, në foto Lulzim Basha. Teksa risjell audio përgjimin dhe shikimi shpotitës i udhëheqësit. Nga faqja 2 deri në faqen 7 të gazetës Panorama. Flet kreu i shtetit nga zgjedhjet e parakoshme tek akuzat e Bashës, meta katër fajet e opozitës në faqen 10. Denoncimi abuzimi me pronat 7 zyrtar me dosje në SPAK në faqen 15 gazetës Panorama. Reagimet Blinken letër Olta Gjaçkës për afganët, jurikim, Shtetet Bashkuara krah Shqipërisë, pavarësisht çfarë ndodh në faqen 16 dhe 17. Opinionet e ditës sotme në gazetën Panorama, fillimisht nga Artur Zhej në faqen 19, mirë doktori, por ama përse e urren Lulzim Bashën? Në faqen 18 nga Fitim Zekthi, ideologjia e foltores dhe e djatha. Nga Sami Nezaj në faqen 19 nuk ekzistojnë dy shumica, njëri kuvend është nul. Dhe nga Genti Çela në faqen 19 Rama i Prishtinës dhe Rama i Tiranës. Pasyra e në shtypi do të vjoj më tej me titujt kryesor të gazetës Telegraf. Titulli i madh i kësaj gazete, kape në Itali 5 milion euro drogë vinte me kuti makaronash nga Shqipëria. Raporti italian, mafia shqiptare është super
e strukturuar dhe administron drogën, prostitucionin dhe ilaçet. Pas operacionit blitz të karabinierve dhe ushtrisë, ditën e djeshme shkapur hashash dhe kokainë e paketuar brenda kutive të një produsi të njohur makaronash në vlerën e 5 milion eurove. Për më shumë në faqen 15 të gazetës Telegraf. Drejtësia Shqiptare, Ministri Ulsi Manja, antikorupcioni, qoj në spak 7 zyrtar, këshidhi lartë i gjyqësorit, mbledhje për kancelarët dhe gjyqtarët në faqen 7. Edicioni 4 i indeksit global, Shqipëria perceptohet që ka korupcionin më të lartë në Europë dhe rajon të pushtetarve, ja kalon vëndeve afrikane në faqen 15. Berisha në Fushkruj, Foltoria, revolucion pajësor për demokracinë, shqiptarët braktisën vendin si sirianët, vendin e tyre në luftë, në faqen 6. Sot 17 nëntori, dita e lirimit të Tiranës. Nga kujtimet e Gjafer Peçit, ish komandati brigadës parë, pas marrjes së urdhrit, Mehmet Sheh organizoi sulmin ndaj nazistëve për shirimin e kryeqytetit. 19 ditë luftime, beteja e barikadave, 127 partizan të vrarë dhe 290 të lënduar, bën që Tirana të ishte kryeqyteti vetëm në Europë i liruar nga shqiptarët. Për më shumë në faqen 14 dhe 15 gazetës Telegraf. Ilir Meta i përket përjetësisht popullit të 2 marsit. Intervista, prezidenti Ilir Meta flet për zhvillimet politike pas 25 prillit. Ne do t'i presim me shumë vëmendje vendimet e gjykatës kushtetuese, por padyshim ka edhe gjykatë europiane. Nuk dua të hyj në çështjet e brendshme të Partisë Demokratike dhe leadershipit të saj, ka thënë kreu i shtetit në një intervistë për gazetaren Beti Njuma. E keni edhe një moment nga kjo intervistë në formën e një fotoje në faqen 4 dhe 5. Në rubrikën sociale, në faqen 3 dhe 14, do të lexoni disa shkrime, fillimisht Luljeta Bozo, kritika qeverisë, juetarët marrin pension qesharak. Limos Dizdarit i shkatrojnë qendrën e artit DEA në Ksamil, lulzojnë koncesionet, ja kompanit me fitimet më të mëdha. Nga aktualiteti, doktore Rjondasho, nga QSUT tek TVSH, urojmë që të mos e bëjnë pilot avionësh. Nga dhjetori, testim njohuri shoferve edhe për rinovimin e patentës. Tronditet fjeri, rëmbe dhe vritet një fëmijë në oborin e banesës, janë shkrime në faqen 3, 8 dhe 9. Mëtej me komentet dhe opinionet e gazetës Telegraf, kryesi legjitime vendim nul nga Ledjo Nuraj në faqen 2. Demokracia përball një atentati nga Hyçmet Zane në faqen 9, të kësaj gazete. Vijojmë me titujt e gazetës liberale. Titulli madh i kësaj gazete është Buxhet dhe përplasje. Diskutime mbi projekt buxhetin e vitit 2022. Përfunduan debatet forta dhe akuza mes palëve në kuvend. Kryedemokrati Basha tha se në parlament ka emrat lidhur me krimin, ndërsa kryeministri Rama i kujtoi rivalit situatën brenda Partisë Demokratike. Në faqen 2 dhe 3, në foto është kryetari i Partisë Demokratike teksa denoncon nën vështrimet e ftohta të udhëheqësit. Në kryet gazetës liberale, faqe e fundit, Chelsea parin, panajiri i librit, uet pres me 50 tituj të ri. Krimi makabër rëmbe dhe vritet 8 vjeçari, 38 vjeçari Klodian Qalamani rëmbe u fëmijën e fqinjit e vrau dhe e groposin o borin e shtëpis, në faqen 5. Braqe dhe Gjafaj sulmojnë buxhetin dhe paketën fiskale. Gjafaj duhet ndalur çdo lloj tenderimi që shmangarën në faqen 4. Intervista, flet kreu i shtetit Ilir Meta, jam president dhe në 24 korik 2022 në faqen 4. Katalogu uet pres 15 vjet, Bamir Topi, kur arsyeja errësohet nga pushteti në faqen 11. Editoriali për sot, firmoset nga Nina Rabovska Francelova, ose Francelova, të paknaqur nga demokracia, çekët dhe slovakët nostalgjik për të kaluarën komuniste. Po ashtu nga Christopher Nering në faqen 6, Bullgaria pas zgjedhjeve, dy fitues dhe shumë pyetje pa përgjigje. Vjoj me titujt e gazetës Fjala. Dy kuventarët, Berisha Basha, më 11 ose 18 dhjetor, fiton përçarja.
Brenda Partisë Demokratike kanë vijuar përplasjet e forta mes krahut Berishës dhe Bashës në lidhje me mbajtjen e kuvendit kombëtar. Pas kuvendit të thyrë nga Berisha me 11 dhjetor, Basha ju përgjigj me tjetër kuvend një javë më vonë. Thellohet edhe më shumë ndarja, kush do të fitojë nga kjo përballje, për më shumë në faqen 2 të gazetës Fjala. Në krye të kësaj të përditshme, analizë nga Frokçupi, dyshja e kuvendeve të PD-s është ide homoseksuale, thot Freudi në faqen 5. Një tjetër analizë, kësaj radhe nga komentatori ABC-s, Lorenz Vangjeli, drama në PD, një lek eksplozivi me buton të fshehur në faqen 4. Do të keni gjithashtu dhe një reportazhe nga Leonard Veizi, Shkodra, qyteti legend dhe legenda e një qyteti në faqen 6 dhe 7. Abuzimi me prona, Tulsi Manja, kemi kallëzuar në SPAK 7 persona, arkivat në kadastra të tregojnë kujdes në faqen 3. Po ashtu, sot do të keni dhe fjala ekonomi, suplementi i kësaj gazete, nga profesor Adrian Civici, si t'i njohim dhe të mbrohemi nga mashtruesit financiar, nga faqja 9 dhe në faqen 11. Historia, revolucioni i Kadifejnë të fundi i regjimit në Çekoslovakinë komuniste në faqen 13 gazetës Fjala. Vjoj me titujt e gazetës Standard, presidenti thyen heshtjen e përfshiu në tre këndshin e Bermundës Meta Bashës, problem është katër këndshi i përgjegjësive të tua, dy bojkotet, djegje e mandateve, zerimi i pushtetit vendor. Për më shumë në faqen 3, në foto kreu i shtetit teksa intervistohet nga Bedinjuma. Shkarkimi, kjo çështje nuk ekziston për mua, do t'i presim me vëmendje vendimet e gjykatës kushtetuese, por padyshim ka edhe gjykatë europiane. Për më shumë në faqen 3 të gazetës Standard. Kokalari, Partia Demokratike u themelua nga Berisha dhe Hajdari, nuk shkatrohet dot nga Basha dhe Bardhi. Berisha në 2011-ën Basha donte të tërhiqej në faqen 5. Amban mend çfarë më kërkove pas takimit? Rama i kujton Bashës bisedën e 17 majit. Më the të mos qeshja sepse nuk e përballohet dot. Për më shumë në faqen 2. Deklarata Albana Vokshi, buxheti për shëndetësinë do të vidhet me koncesione shteti i gjunjëzuar në faqen 6. Fjalimi të moralizoti në këtë kuvend bëjnë teatr, flasin nga 3 orë Rama Basha, kemi ignorancë në salë në faqen 4. Mirel Mërtiri në panikë, Belind Këllici, hetimin për inceneratorët nuk e pengon do të askush për ndryshe për balen me pasojat në faqen 5. Përgjimet e Taçit për plasje fizike, Saljani Braçe, kone mbylle, do të marrë një brisk sati të gjatë në faqen 2. Opinioni për sot është ai Armand Shkullakut, përse shërbëtorët e Ramës përkrajnë Bashën në faqen 12 gazetës Standard. Ngjarja makabër në Fierë, rëmben dhe gropos të kobori Shtëpis, 38 vjeçari Moster i merr jetën të miturit 8 vjeçar. Vite më parë kishte dëmtuar të bënte të njëjtën gjë me një vajzë. Klodian Çalamoni pranon krimin makabër në polici. Për më shumë në faqen 7 të gazetës Standard. Pasyrë në Shtypi do të vazhdoj me titujt kryesor të gazetës Tema. Titulli i madh, Berisha skandal me firmat për të mbledhur kuvendin e PD-s. Gazetaria e fiks fare voton si delegate në takimet e Berishës. Për më shumë në faqen 3, në foto është Sali Berisha gjatë njërës prej foltoreve të ti. Edi Rama pranon se ka sharë gjatë një telefonate dhe i përgjigjet Bashës për videon që i nxori, që ndruam 6 orë bashkë dhe ja kaluam mirë. Të dhunova gjë në faqen 4 dhe 5 të gazetës Tema. Tronditëse, fqinji rëmben dhe vret fëmijën 8 vjeç në Fierë, policia e gjen të groposur në Obor. Autori më parë kishte rëmbyer dhe torturuar edhe fqinjin adoleshente, por u dënua vetëm 4 vjet në faqen 6. Shpërthimi e Enverit, mësova se Fadil Paçerami po vënë opera një dramë të tij ku një vajzë mbetet shtatzën. Kjo është skandaloze dhe si e lejon ministri në faqen 10 dhe 11 të gazetës Tema. Në krye të kësaj përditshme, shfrenimi verbal në PD duhet pritur 40 ditë para dhe 40 ditë pas 11 dhjetorit në faqen 4. Vrasës me pagesë në Shqipëri nga 10.000 euro deri te kleringu dhe si rekrutohen në faqen 6 dhe 7.
Po ashtu si për dit, keni rubrikën satirike antena brenda familjes, Muli njofton se papa ka përshëndetur foltore. Editoriali për sot firmoset nga Mero Baze, stilolapsi i Sali Berishës që pondan pëdën në faqen 8. Nga Skënder Mëngjesit, ku shëmbet godina të gjallët zakonisht, buajn mes rënojave në faqen 8 të gazetës Tema. Një shkrim nga Pajtim Bello, shënjestra e firmëtarve të foltores është goditja e shteteve të bashkuara në faqen 9 dhe nga Street Patozi edhe të ndarë janë njësoj në të njëtën faqe. Vjoj me titujt e gazetës Koha Ditore, nuk ka takim trepalësh, Serbia insiston në asociacionin në Kosova refuzon. Takimet në kuadër dialogut vazhdojnë edhe të mërkurën. Në raportimin nga Bruxelli e bën Agustin Palokaj dhe keni në faqen e parë të gazetës Koha Ditore. Foto e ditës, Rifat Latifi, këshilltari dikurshëm i Hashim Thaçit, gjatë kohës sa ky i fundit ishte kryeministër, të martën është emëruar ministri i ri i shëndetësisë në qeverinë e Albin Kurtit dhe foto është pikërisht momenti i prezantimit të ministrit nga kryeministri. Afganët e quajnë parajsë së Shqipërinë, përmendjen e kanë në Kanada, jeta e afganëve në shtetin shqiptar, reportazh në faqen e parë, fjuar në atë të tretë. Muzeu i Natyrës 165.000 euro shpenzime tash në pikën 0 në faqen 12. Në kryet gazetës Koha Ditore, votat me postë përmbysin rezultatin në Dragash në faqen 3. Spanca, zyrën e kam gjetur me minus 120.000 euro në faqen 4. Takimi i miqve të vjetër në nënkërcënimin e lojës me zjarri në faqen 6 të gazetës Koha Ditore. Holanda në botror, play-offi me shumë përfaqësuese të mëdha në brendësi të kësaj gazete më sakt në faqen 17. Ne do vijojmë me titujt kryesor të gazetës Koha e Shkupit. Formimi i qeverisë së re në Bullgari, Shkupi me shpresë reale për nisjen e negociatave. Kërkojnë dies. Në Sofje ende po bëhet kalkulimet për qeverinë. Në foto është pikërisht një nga fituesit e këtyre zgjedhjeve, fituesë djemët e Harvardit quhet, një nga këta çunat që krijuan një parti vetëm 2 muaj më përpara dhe sot kanë fituar zgjedhjet në Bullgari, sepse atje çuditërisht nuk i vjedhin. Të rinjtë në Ullkryq në faqen 4. Globi rekordi i infektimeve përballë tablos së madhe të gjendjes në faqen 8. Çfarë prodhuan zgjedhjet e treta parlamentare në Bullgari, analizë në faqen 7. Në rubrikën Forum, ja përse funksionon keq informimi mbi COVID-19 në faqen 11. Ballkani në alarm, ajri i ndotur merr jetë në faqen 2. Tetov, Kasami prezanton programin për 100 ditët e para në faqen 6. Fenomeni i Kastros dhe stupcat në rubrikën Forum në faqen 10 gazetës Koha. Po ashtu, sot do të keni suplementin Koha për Mozaik, në faqja 12 dhe në faqjen 13, dhe titulli madh është hapni syt 13 shenja të misis së rreme. E fundit e përditshme për sot është pikërisht Panorama Sport. Titulli kryesor, Bigjoz edhe në basketbol, Arqile Gorea, ja si po trukohet ekskluzive, trondit presidenti i Teutës, Liga Unike, po manipulohet për baste. Federata komandon gjyqtarët, jeni qeret e ponarit në prishin ndeshjet në faqen 13. Krisja me Edi Rejen zbulohen pra paskenat për Armando Brojen. Tensioni me styre nisi që pas lënjes në tribun në Poloni zbardhet biseda me prindrit dhe më pas për plasja finale në Angli. Sokol Kushta, mos hapni shampanjen, 12 pik jamorëm Astirit. Vetëm 30 vjeçë, Taulan Xhaka i thot lam të mirë kombëtares. Në foto, Armando Broja teksa feston një gol me kombëtaren nga faqja 2 deri në faqen 5. Intervista, Rion Bogdani, trajneri brenda objektivave, çfarë pres nga kombëtarja në faqen 2. Tirana Dinamo, Gjigja, humb derbin, Ahmataj, Blut, më bindin në faqen 6 dhe 7. Stadiumet, futbolli shqiptar si tur ciklistik, çuditërat nuk kanë fund, Kuksi luan në Vlorë, Partizani në Cerik dhe Teuta në Kamës në faqen 9. Të kuqtë Partizani, vaksina frenon juniorin në faqen 8 të gazetës Panorama Sport.
Byllen eliminatoret, Holanda në botror, më 26 nëntor, shorti I play-offve në faqen 14 dhe në faqen 16. Italia, receta e Mancinit, është mangi me Ronaldon dhe kualifikohemi në faqen 16. Anglia, Southgate, që rasi me pizza, biletën e prem në Tiran në faqen 17. Turku, Çalha, thumbon në tek Interi, nuk e se fiton në derbi, në faqen 20 dhe Milan e masakrua në Suedi, Ibra tani trëm Fiorentinën në faqen 21 të gazetës Panorama Sport. Këto pra ishën e tipit kërësorët gazetave për sot. Lajmi më I shpejt në celularin tëmë.